Me qëllim të vendisimit të të gjithë vend veçanti prindërve, por edhe mbar shoqërisë, mbi të drejtën e fëmijëve me nevojat veçanta që të përfshihet në sistemin arsimor gjithë përfshirës, të edukohet, së fundmi, MASHT dhe organizata Save the Children's kanë nisur një fushat vendisuese në këtë drejtim. Një fushat e cila pritet të zgjas 3 javë dhe që ka për synim të prek pikrisht këto çështje. Për detajet e tjera në studion e Bonbonit, kam kënaqësinë e ftuar është Melita Kabashin nga Save the Children. Mirë se vjen, faleminderit që je këtu. Faleminderit shumë. E thashë do të jetë një periudhë gjatë, paktën keni bërë me dije që është një fushat 3 javore, që sigurisht do të përfshi mbar territorin e Kosovës dhe që ka për synim vetësoj të gjithë neve, që fëmijët me nevojat veçanta duhet shkollohen, duhet përfshihen edhe në sistemin parashkollor të arsimit, por edhe në atë fillor. A ndihet një mungesë e tillë? Fillimisht faleminderit për ftesën. Kjo është një fushat 3 javore tek edhe më herët që Save the Children bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, gjithashtu edhe organizatën një qeveritare Handikos, është duke realizuar për qëllim që të arrisim vedien tek populata e gjërë, tek institucionet, tek prindrit mbi të drejtën e arsimit gjithpërfshirës për fëmijët me nevojat veçanta. Në bas kësaj fushate, ne kemi për qëllim që përmes aktiviteteve të ndryshme që i kemi për çdo javë dhe reklamave që momentalisht po shfaqen edhe në televizionet edhe private, po edhe publike, të ngrisim vedien tek populata. Ne, si Save the Children, kemi filluar të punojmë që nga viti 2006, do më thonë, kjo është një punë e gjatë, ka qenë fillimisht një punë e vështirë, mirë po, mendoj që kemi ecur shumë që nga viti 2006, fillimisht ku kemi filluar në dy kopshte në Gjilan, pastaj kemi vazhduar tek 8 komuna, ku përfshihet këtu edhe komuna e Mitrovicës së Veriut, dhe kemi trajnuar mësimdhënës, kemi trajnuar edukatore, kemi trajnuar pastaj edhe drejtor të shkollave në mënyrë që edhe ata të kenë njohuri për praktikat edhe metodat e edukimit gjithëpërfshirës. Pastaj kemi arritur që ta zhvillojmë edhe programin master në bashkëpunim me Universitetin e Bolonjës dhe atë të Prishtinës, që ky program t'i jepet gjeneratave të reja dhe ata të aplikojnë edukimin gjithëpërfshirës. Një sukses i madh mund të them është edhe fakti që 16 edukatore mbështetëse tani me veçantë të vështira në pagat komunale, gjë që e bën këtë të jetë, do më thonë, të vazhdoj. Në 16 komunat Kosovës? Jo, në 8 komunat të Kosovës, nga 2 edukatore. Do më thonë, kjo ka qenë një sukses i madh në bashkëpunim edhe me ministrim, edhe me DKA-t në nivel komunal. Të cilat do t'kejmë rol? Edukatoret dhe mësimdhënëset mbështetëse, ato janë personat të cilët i mbështesin fëmijët me nevojat të veçanta. Fëmijët me nevojat të veçanta janë pjesë e kopshtit apo shkollës, mirë po në suazat të ndryshme, atëherë edhe edukatorët mbështetëse i mbështesin këta fëmijë dhe ju japin përkrahje individuale si cilit mi në bas të nevojave të cilat ata i kanë. A ka informacione në Save the Children's për numrin e fëmijëve që janë të identifikuar si fëmijë me nevojat të veçanta në Kosovë? Apo në bazë statistikave që i marrin nga MASHT? Në bazë statistikave që i kemi marrë nga Ministria e Arsimit, janë dikon 6100 fëmijë nëse nuk gaboj. Të identifikuar? Po, si fëmijë me nevojat veçanta, mirë po e dim që ky numër është shumë më i madh se sa që janë, për shkak që shumë prej tyre, do më thënë, ende nuk janë identifikuar dhe nevojitet një punë shumë e madhe që ne të identifikojmë fëmijet me nevojat veçanta dhe të realizojmë pasaj të drejtën e tyre. Andaj edhe po zhvillohet kjo fushat, jesh që ti informojmë, do më thënë, edhe prindrit e fëmijve me nevojat veçanta që si cili fëmi e ka të drejtën në arsim dhe si cili fëmi duhet të realizohet kjo drejtë.
Dhe në cilat mënyra deri më sot është praktikuar që të identifikohen këta fëmijë, Milita? Sa është vështirë të bëhet identifikimi i tyre? E thate dhe ju që nga viti 2006 po mirën e intensivisht me këtë punë, sa ka qenë periudhe vështirë? Ndoshta kjo është më shumë aspekt që organizatat, për shembull, sikur Hendikosi, kishë pas shumë më shumë informata mi u tregu se sa unë. Për shkak që ata punojnë direkt me këta fëmijë. Kur kam biseduar prej shumë personel të Hendikosit, më shtënë që dëmëpëm fillimisht në vitin 1999, ka qenë një numër shumë i matë të cilët i kam pas të mbyllur fëmijët me nevojat e vënçanta. Nuk i kanë ditë të drejtën e tyre që këta fëmijë thjesht duhet të jenë pjesë e shoqërisë. Ka shumë fëmijë që janë edhe në për fshatra, që shpeshherë është vështirë dhe t'ju qasës, mirë po ne vazhdimisht po punojmë edhe me Hendikosin, me Ministrinë e Arsimit, po edhe me Ministrinë e Mirëqenjes Sociale dhe të shëndetësisë në mënyrë që t'i qasht me bashkarisht fëmijeve me nevojat të veçanta dhe familjeve të tyre natyresht. Ne kemi edhe grupin mbështetës që është i formuar nga antarë të Ministrisë të Arsimit, të departamenteve komunale, në arsim, në shëndetësi edhe mirëqenje sociale, të cilët bashkarisht punojmë në identifikimin e fëmijëve me nevojat veçanta dhe në realizimin e tyre për të drejtën në arsimin. Po nëse flasim për këtë periudhë triavore, çfarë përfshihet përgjatë këtij aktiviteti? Çfarë do të bëj Save the Children për këta fëmijë? Fillimisht ndoshta do doja të theksoj që kemi nderin që ta kemi Ylka Gashin, aktoren e njohur, dhe nënën që është mjaft e përkushtuar dhe ka ndarë kohën e saj që të jetë pjesë e kësaj fushate dhe pjesë e kësaj kampanje, që në përgjithësi të arrisim bashkarisht vedien për të drejtën e fëmijëve me nevojat veçanta. Pastaj më pas fushata është hap me vizitën tonë në qerdhen Inteq në Gjilan, ku ka qenë prezent dhe zëvendës ministri i arsimit, zotrina Hat Mustafa, dhe shumë personalitetet e tjera, ku kjo ka qenë që kopshti i partë ku kemi fillu ne të punojmë bashkarisht. Si pjesë e vizitës tjerë ka me qenë edhe vizita fëmijëve në teatrin e kukullave Dodona, ku fëmijët nga 8 komunat kanë me qenë pjesë e kësaj shfaqe, bashkarisht me bashkë moshatarët e tyre prej klasave. Pastaj kemi qenë një vizitë tek Hendikosi dhe po shpresojmë të realizojmë edhe disa vizita tjera. Një prej tyre është edhe loja e basketbolit që kam u bo nga antarët e Hendikosit, ku fëmijët do të mund të marrin pjesë në lojën e basketbolit, do më thonë edhe fëmijët me aftësi të kufizuara. Në fillim të kësaj bisede, përmend edhe një video spot promovues të kësaj fushate që ka për synim vedisimin, prandaj ta shohim bashkë edhe njëherë për shikuesit tanë se çfarë përfshin. Fëmijët duhet të kenë mundësinë të shpalosin vlerat individuale, të ndjehen të pranuar, të vlerësuar dhe të përfitojnë maksimalisht nga procesi mësimor. Gjithëpërfshirja promovon eliminimin e pengesave të çdo nxënësi në mësimdhënie. Institucionet arsimore duhet të akomodojnë të gjithë fëmijët, pa dallim të kushteve fizike, intelektuale, sociale e gjuhësore. Gjithëpërfshirja është e drejtë. Në gjithë këtë punë, Milita, cili është roli që duhet luajnë prindërit? Prindërit edhe të këtyre fëmijëve? Fillimisht do të them që realizimi i drejtës për arsim, për një fëmijë, është një zinxhir i plotë. Do të thonë, këtu ka rol prindi, ka rol shoqëria, kanë rol institucionet, kanë rol fëmijët, ne të gjithë kemi rolin tonë. Mirë po me ngritjen e vedijes të këprindrit, që është e drejtë të tyre t'ja u realizosh këtë drejtë, atëherë ne më përgjithsi du t'a bëjmë një shëqëri më të plotë. Do të thotë, një
fëmijë që është integruar, një fëmijë që është pjesë i shoqërisë, dhe i cili edukohet dhe investohet qysh në fillim, atëherë ne në të ardhmen do të kemi një shoqëri pak më të plotë, që edhe këta fëmijë të kontribuojnë në shoqëri e jo të jenë bare shoqërisë. Andaj edhe kjo është synimi i jonë, që thjesht të kemi një shoqëri gjithëpërfshirë. Dhe të paktën praktika e ka dëshmuar që edhe kjo pjesë e shoqërisë tonë, nëse integrohet si duhet, di të jetë shumë aktive dhe pjesë përbërëse e shumë zhvillimeve, proceseve në për cilat kalon një vend. E vërtet është. Po thamë, ne ende si shtetë, jemi shtetë i ri dhe jemi në fazat fillestare, mendoj. Ka ende shumë punë për të bërë, e cekam më herët ne kemi punuar vetëm në 8 komuna, janë edhe 36 komuna më shumë, ku shpresojmë që bashkarisht me Ministrinë e Arsimit, me departamentet komunale, që këto praktika ti replikojmë edhe tek komunat e tjera. Tirmilita, unë po të falenderoj shumë që ke gjetë kohë me qenë sot në studion tonë dhe po shpresoj që pas përfundimin kësaj fushatet jemi përsëri bashkë për të folë për rezultatet, që shpresojmë të jenë shumë pozitive. Faleminderit shumë edhe për juve.